Zjarr në ditën e Krishtlindjeve, ndodhi dje në qendrën tregtare Metropol, por fatmirësisht nuk pati humbje jete, por pati shumë dëme materiale për bizneset që ndodheshin në qendrën tregtare, të cilët ishin të mbushur me mall për të shitur në këto festa të fundvitit. Ishte një periudhë kohë që njerëzit kishin rrahur. Shumë morë vesh, kjene sekonde, së plasit të timë. Kini informacion, sa dame o shberë? Mo, komplet dyqani, 50 milion lek. Komplet. Komplet, shkum. Ishi të siguruar malin? Jo. Përse dhe nuk dim asgjë, nuk kemi hyrë brënda. Ishi të qakat... ato momente kur asjari? Jo, sa kishim dalë. Sa kishim dalë? Bëtë qepenat? Po, e kishim bëllur, ka dhe të tjerë që se kanë bëllur, po nuk dim që asgjë, asgjë për momentin. Si e përjetuat? Shumë keq. Spon, shumë keq. Edhe vazhdo këta përjetojmë. Katastrofe madhe. Po zhyqyr që spati humbje në njerës. Kjo është kryesorja, po tjerat. Bazë të rregullohen. Çfarë mund të thuash për punën që është bërë për fikjen e zjarrit? Kolosale. Një punë kolosale është bërë. Nga të gjithë njerëzit. Malli i siguruar ishte poshtë. Tani s'dim gjë se thonë që ka hyrë ujë, nuk kemi parë gjë. Në momentin që ra zjarri, ishim duke marrë mallin, duke futur brenda sa që marr furnizimet. Po bërtisin njerëzit zjarr. Filloi tymi. Për momentin nuk e kuptuam. Pastaj filloi kur mbush me tym tregu poshtë, atë e nxituam me vrap, dhe dolëm për jashtë. Po kur shikojmë ishte Allah thaj. Nuk vetëm rrie për jashtë, vetëm lotonin njerëzit që kërkonin ndihmë. Fëmijët nuk mund ta përshkruaj vllahtarin që kanë parë. Qendra tregtare ndodhet në një pallat 12 katësh, nga të cilët 5 kate janë biznese dhe 7 kate janë apartamente banimi.